Nuk ndalet Tayna, së shpejti bashkëpunim edhe me Don Xhonin. Dy reperët shumë të suksesshëm të estradës, Tayna dhe Don Xhoni, duket që kanë bashkuar forcat për një bashkëpunim. Kjo është bërë ditur në një nga kronikat e një tjetër emisioni të cilët janë raportuar tashmë se dyshja kanë kontaktuar njëri tjetrin për bashkëpunim. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kënga e tyre është finalizuar dhe tashmë pritet vetëm data e publikimit të projektit. Është bërë ditur se kënga nuk do të jetë melankolike dhe me temë dashurie, por do të jetë më e egër në stil. Thank you.